Protesta e shtatë kombëtare e opozitës së bashkuar përpara kryeministrisë ka detyruar policinë e shtetit të kalojë sërish në gatishmëri, duke nisur zbatimin e planit të masave për të siguruar mbarvajtjen e tubimit, i cili do të nisë në orën 19:00. Numri i forcave që do të angazhohen sipas burimeve zyrtare mbetet i njëjtë. Mbi 1500 efektiv do të jenë në terren, përfshirë këtu edhe forcat speciale, si dhe ato operacionale. Megjithse nuk dihen skenarët e protestës së opozitës, këtë herë është parashikuar që uniformat blu të vendosen para parlamentit, ministrisë së brendshme, drejtorisë së përgjithshme të policisë dhe asaj të Tiranës. Por efektivët do të zhvendosen edhe në varësi televizjes së protestuesve. Ashtu si edhe në protestat e mëparshme, edhe këtë të diel, policia ka instaluar pranë godinës së kryeministrisë e parlamentit kamera me rezolucion të lartë. Kjo për të identifikuar protestuesit që shkelin ligjin dhe sulmojnë institucionet.